Ka qanë iku i vjetër, agron loku me familjen e ti, po hen shpetare, qelsat, në në kryetari, i lëri, i adhuron të njës. Mas, fandes. Agron, përëson i shpi. Falem dhe jetë. Qëllë dhe? Mërësh me qëllë dhe jetë. Ja. E jem në Kaçaniku në vjetër, agron loku sa po hymi në kënohu me ti të rikë, të jem pa me të vizitë, së në parë. Pa e që të jetë a e pështirë shumë. Që pa të vjatë qëtojnë. Pse me lëtë në një? Shumë shtiqë. Pëshin e dhe vetë. Ndimërit e kam shumë shtiqë. Shumë. Katastrofë që të. Falas. Se ti. Që sa ku jeni shtu? Që dhe të vjatë. Që dhe të vjetë, ajo një mënë në një kështë një. Në valla ku i shqipë në kanë dimu, që shto ka pak. Dimu sociala me? Më porë një pak. Po që e vëmi janë shkollë tyve. Po duhet se inë atë këto polyven. Po dhe pështirë, valla. Se di, shumë pështirë. Shumë këto. A ma një me të kemë në boshë për një? Valla ku. Së kemë na. Agro një punon me dronë, nuk, së kemë kërka, së mojë me tjime, së keqë, së ku më shprej së të kitë. Qëto së kena asë banja, asë kur gjonë si e në falla kitë, qëto një mamë që i ke kam, qëto të dhe oma i kam, se ti qëto i në të jetu. Kur gjo s'kam kërkat ma në veqë. Se di që to peshen e dhe vetë. Me në pas në dimë pak në i shko. Ok, bënë një apel për ata që shohin këtë video. Për shka ka nevoj? Po ty be kam nevoj për një shpi. Nuk o me në ndimë. Sot ish për lidhë atë që në ndimoj. Tjetër sen, së po t'i shkëmë, sa? Qështë je? Mije. Qështë po ndi është sen? Mije, si ta. A të pëlqej shpija? Mije shumë, falem të i lejtë. Dhe t'i shpër lejtë, për atë mundi që e kanë bërë, e me t'mija. Zoja shpijës, sa e një t'knauqën me shpijë? Ju jene të një kumë dhe vjetër që një kumë dhe. Qa e familje që tash po më kujtohet? E në kryetarë? Kam dhe e shumë kryetarë, është emocion. Edhe në emën të komunës të më uru juve, po të njëtën kohë me falemderu edhe shqeqatin e timat e balkonit për punën e mave që i bojnë. Që ta ne i treva shqiptare edhe krej tonë që hatin zemën, kjo është dëshmija me një se shqiptarët janë popull fisnik. Sot vetë që është shpia e peshe, vizetoj me kryetarin Kastrati, familia e peshe, po gëzot, bashkë me neve. Ta gëzoni shpinë, ta të shëgoni. Familia gëzot shpinë, kjo kurban Bajram, po festohet në shpitër e jetash. Shalla zotë jetë të natë mirët, na do të vazhdojmë prapë të familjet e radhës, gjithmonë listat e donatorve dhe gjeni kurban publike këto raste, në faqën e shoqatës, sot në Facebook, gëzim pas gëzimi, edhe zotë ju gëzot gjithmonë shimin dhe gëzimi familjes radhës për hajë. Falem dhe gjithë.